Bledi Mane vazhdon të tërheq vëmendje brenda shtëpisë së Big Brother VIP. Së fundmi në një diskutim me Chiara Tito, gazetari ka sjellë në vëmendje asaj lidhjen 10 vjeçare të Luizit me vajzën e Josefina Topallit. Ai tregoi se Luizi ka hyrë në shtëpinë Big Brother mjaft i frustruar, shkak sipas tij historitë ndryshme që ka lënë jashtë. Kujtojmë se Bledi dhe Luizi nuk i kanë as pak mirë marrëdhëniet me njëri tjetrin. Sipas Luizit, gazetari ka hyrë me qëllim për ta sulmuar, çka ka sjellë dhe agravimin mes tyre. Gjë që duket se po ndodh tani më që Luizi është në Big Brother VIP.